Elias, hajt të doja, hajt. Hajt doja, hajt. Merre kutin. Merre kutin, dojës, merre. Hajt. Shifni ku Allah i me intereson një gjo, vetëm kallëzu. A jeni mërzitshëm? Drejt. Kush e ballonat nalt, a? Krejt kur për një zhurmën e ballona, unë e krejt ku shoh. Si rrëllëhet një tryë, si më zjen, unë më njëherë më rrokin drillë, me zemër, me krejt, se zërëlik shti zemër, më zë për fëmijë. Dhe se të përhongën, një herë hasë, më janë dytë një herë, dhe ta kam gjyshe me hongën. Shka mi bo? Për që ta jenë them shumë tonë për tonë, se jo veç për fëmijët mi, po për krejt, ka polinë. Krejt që ta fëmijë lobit i kemi bo, të në kryt, e radhë bje, edhe sa kemi një të lagësën, sa kemi një të vranë, që tyrë na kanë, po na bënë më tepër se krejt. Shka me bo? Dhe më shtëpia s'mi bojnë mene gjone, pasuni për musht, visht një mi këtu me men, pa pasëja. Për cilit fshati je ti? Në kuptë. Aha. Në bërën komunë hi. Që sa kohë je këtu në mal? Që dy muj. Dhe kjo, Në të varum. E pse keni dalë në mal? Luftë. Shkejt na kanë gjithë mal. Unë të fundise e shah, veris të serbën në versin të albanën në dise shpile jecë. Në këtë lojë të shahut që të e lujt me këtë shoqen tënde, cilat figura janë shqiptarë, cilat janë të serbe? Bardhat shqiptare. Aha, e të zezat? Serbe. Në të vervint, E kush do të fitoje në këtë lojë? Në bardhat. Por ti je të lujt me të zezat.